Zemër si jeni me mu, më legena. Thuni zotit faleminderit që jam unë, më legena, se mos pëlqen unë s'ka kuptim TikTok, o varikarsa. Na ka qitë i pidhe ato në rrej, nuk e di po varikarin. Meraki, lëre në do Ke pas heke thot o kar. Ka me jek më rrot kari. Shkoni ke video çuna, mos harroni me Hysenin. A kupton se harrohet ngjarja me Hysenin. O qifsha mot. Ku ma qit një okërosë rrobash me qifsha se ma ka rryt karin. Fal ti moj rëpqime. Ah, Fal në i llav. Çfarë ke bërë, ku je? Pa e gara qifsha rëp jashtë, jashtë pjedh rëp shmashko dhe ec bllok qifsha rëp. Ku je mo fire? Tu në Portugali jam. Mirë është ende. Mira e thonë. A të toto. Mu fire. Ja dobësuar mu fire. E, pjedh rëpshë sa shumë tu me je. Ku ka pjedh mos i fut shtëpi dyre. As për kave ja. Sa kile je bomi? 110. Shkoni ke Instagrami çuna, Xhemaluga bash, ju rrisat i familjen. Kush e ka Instagramin tim bën ja, bën ja kështu, kopje. Good? Ju du ma shishe ta një herë, unë që kam ajerën. Ma shpartheve karin. A shfiksua jo amika me mu. Jam djali mirë, mor burr. Jam djali mirë për çata. 110, qa 110 kari ti. Ti je 160. Qojerën kam, qojerën kam, lej telefonin, o for you. Mirë, po të gjytim i trend, do të bësh work? Ha? Jo. Të kërqej Sarilena. Janë fut, a janë fut, janë fut agjent e Interpolit me të kap për zotin. Po si e pa zotin be o qifsha rëp o Endri? Endrit. Po si e pa be zotin më qifsha rëp? Po që Interpol kari më pidh motrën, Interpoli kari. Ik mo t'jaj muna. O rëpqi. Interpol kari. Interpoli, u sha tjere rëpqime. Interpoli ynë për njerëz që kanë dënime me 5 vjet e si, por o pidh rëp. Çfarë punë është e qenë? Qifsha, po si e pa zotin i jam më pidh rëp. Qojerën kamë. Me gjyti tren të bësh work. Ha? A të bësh work? Okej. Pa. O, ma gjuni i tren, ma kush ka i tren? Ju rritë sot i familjen, kush e ka i tren? Që na lera, kem ka mallku në burgun sot ja qi familjen. Jo, vdeksa, nuk të kam mallkuar vdeksa. Pa them mos tash nga burgu më qif sharraca. Jo, nuk thash ashtu, jo, nuk thash me zemër. Ha? Po mos më merr më inatë. O zëbi, se i si mua, i zëbi. Am ka mallku më çuna, am tha atëherë vdeksh në burg, mos dash nga burgu. Pa shkok Jo, nuk familjes. thash ashtu vdeksa. O vdeksh të vdek familja. A mani men më çuna, a e shef për si thojnë po, a e shef. A e shef po të qifsha familje. Jo, nuk të thash ashtu. Mirë, hajde ma mutin tani, bëj mutin ti haje, s'kujton nga mutin tim. Po ta ti o të ta i quta mutin. Ajo dhe. O zëbi, mua si zëbi, si. Pa ma piku goja. E si mon ami, tu a comprends français no, zëbi, zëbi. E, Anton më, jo, çuna, para dy ditë që të vdek familja ishin vra me thikë o kar. Me nërë familja kishte kërcit njoni thikë, ishte vdekë i djali, gjyna, qia rëp. Mu kujtua i në Barcelonë, Kosovari, në qina rëp të motrë, të thonë si kam rëmë thikë ati. Në qina se dha i birë nana është kari, që kari. Po që kështu është ku s'di boks kari në pjellë, që të na derë në tokë. Ja hipa motrën, ka, ki, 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 ma ngulin zemër. Qa kari, unë do rrit bëj boksën. Më ka thonë njëri, hajde bë boks, është profesionist boksi, hajde thot mësoj unë ja boni, thot me dhon lek, 200.000 lek mujta, ku di unë 200 euro, po i ka thënë se pastaj do rraf njerëz nëpër rrugë vari karin. E shkoni te Instagrami që Maluka pa ço pa twerk se çipa rëp. Do ngrije. Ka u si çipa rasën, se po të dhash fam. Na, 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 na. Tundet kjo. Po për kefin e gjithë tundet. E ke maj plosha, ke maj nan kurv shtrit, i fsha racën, ko qartë të gjenerum. O, bo, bo. Share ti rëp qime, se vjen ilane i dhi ujë banjës, se vjen era mu. I dhi ujë banjës, u qifsha racën, racë jefshish. I dhi ujë. Ju qifsha gabele në rëpëve. Shko i dhi ujë banjës në në qelbet, era familje digjenerume, keni po pallatin me ndru pallat. E keni qelb pallatin. Qo më ti, qo kërce muj. Qo kërce. E më fjere, do këqon do të më fjere, jam në ra. Qa u qifsha racën? Po unë të dhash famë, më unë të dhash famë. Se jam dhe famë ti, është sa bukur që ka bërë. E më fire, e më fire kush E më fire kush theshte, unë thesh një. Hare ma thithia karin që që nge bë bukur në ftyrë, ma shpërtheve karin. E më fire, ta maj karin në gojë kështu më fire. Nuk më thot mua më më. E, qa më jerë në kam, i balen. Qa u bëjmë qifsha rrasën e digjenerume? Qa një edhe ujë bërë, su qiva se pa në kohë pallati. Na keni helmun era mut vjen shpi. E kemi të pastë. Ja të pas që aja kurva shtrig, o shtrig. Që që shpi është kanë Shqipëri rëpshimat. Të shpi si kanë nëpër nëpër Europë. Që edhe gabel edhe shpi të mirë. E jo çuna, shkoni, shkoni ke Instagrami, që ma Luka shqip një Met Hysenin, mos e harroni. O zëbi, mua di si, mua kafe zëbi. Ta vi sa, sa se ka conë kilo, ma të do ma merë. Qo jerë kam, qo jerë kam, qove ky shoku im, qo jerë. Qo se qiva futa blok. Jo, jo. Qo jerë qove ky shoku im, qo. Qo, qo. Po di, a, parti direkt? Ato, ato, pjesa, pjesa. Pjesa. Pa? Pjesa. Qo, ik di jashtë, ik jashtë se qiva rëp, ik se qiva rëp. Ti fsha rracën. O çuna, gjithë ke Instagrami që Maluka, kush e ka Instagramin ti? Ik një atje shik një Met Hyseni, mos e harroni Medin. Ja u rrit zoti familjen si gjynaf. Mos bëni follower, e keni publik. Nuk e del o vlla, del me të zezë emri im. Shkoni gjithë ke Xhemal Luka, bëni tag. Si të du kanga, shumë e bukur. Respekte. Ja kam qa. Po pi alkohol e nisa për inat, doja me qi, po nuk po vishi djalë. Kena harru se kena kalu bashk, ama men sa u qishi për nat. Po pi alkohol e nisa për inat, doja me qi, po nuk po vishi djalë. Kena harru se kena qi bashk, po tash ti ke kap një tjetër më ke harru mu. Baby, ka se qa është dashnia, i kim ti larg, e qina na për bira. O vetëm ty të dua, o vetëm ty të du, dua, dua. Tu pi alkohol e nisa për inat, doja me qi, po nuk po biri vjallë. Kush më shkruajt ja? Shkoni te Instagrami qoma. Shkoni te Instagrami. Shkoni më kërë te Instagrami se do iki. Se bo direkt? Zëpi. Ato. Bua. Un moment. Po va kam një laço, s'po kafe. Se pa po ku zëpi 2000. Pas ke normal mo 2000 son max limit. Po çuna ika e rrit zoti familjen. Ika sot me morë do leko ka se kam lekë në TikTok, më kanë ngel qysh kur 2000 e ca euro. Jo rrit zoti familje, faleminderit për respekt. Ja shifshi drop Armando Kumarakut kush ja ka i notin. Respekt e ika. Respektin gjona mi qik ma vonë. E këse pa ti shira, ty kanë me kap, ale ma kap karin, i këse qiva familjen.